Kostrera atë heqë bre. Vjetë për vjetë e prishë, në reqë, në bëllë mirë e në konë për marakuës, ka që. Jo tha të hëlla, ma trasha me që. Ta kësërat më mësa ka të mua më mbloku në shpivit me mjeshtër me nejtë. Nuk vje verë, po unë i këm godit të re këshyri mjeshtër. Më paskun së tërkone kësh pagu me pare mu hisë ma kruqë. Pile pas të tero ditën, ka e në unë. A mu? Veti ka në reqë punë për marakë. Pasunia që e pasuni këtu, a unë pëse më një shpit kje që unë rëktore sopi këtu. Pup! Kjo është ashtive sa s'ka ordej, skrivit. Më shifë t'ka rikë milion dikon, më këshu me mone sen kështë kështu për numa, kështu regullu, dushka si shtu komaraka e më s'pjash nuk i nëjsan. Nuk po të nëjtë në rje vjezhek se janë njësë frinës atë unë në pikë, didhe ta qenë, skele, jak njëna, ja njëna, thunë që të përnu për mu. O, qukë si mësu me përnu për hajtë, bërë në kështë. Va përnu e plesht njëtë mërë mësu me zhivo, të njëtë mërë mërë. Shka në kom, dhe shka. Ha? Ma qyri që njëna mësë përgjojnë e sa. Ajtë, e kështë të përnë e me sensë, së ma dhe njëtë për hajtë. E të më gjojnë e bu kështë jemë të përnu, dhe shka. Ka të qefa që shka. Sen mi autobus bektu? Çeçe! Ha! Ha! Lëvë të sabit! Këm zungë dhe të përnumë, bu! Ha? A, zëtë në gjallë neki, a, për në dorje, a je për e forë. Shumë rinjë, une, si e din. E di, a je për e forë, si e. A mujta më njërë, që e ki punë. Në, mjë në shnësh, rrë. E shnësh, e rrë. Mjë pak, për shumë pak, se tash, në qëtë zhrenë. Gjermani shesh në gjek nuk e prej. Po thua? Amlu dhe shekë. Ja të nasë një kërë fësa valë, dreka, të akëshon nasë të nasë. Se t'i ma jonë. Ha? Një di, një di, një di. Ja ma, ta me një amos, shka fo? Amo di e se ku ma të një nëse. Ha? Një, tu penu. Ha? Po të një masane nëse. E njështë të dyta kulica që kje. Sa? E njështë të dyta. Pa në mërë bërë se t'ka dhe dresë ku ma dëmë, po? Sha me bom, gëm? Qia që e shko që shtu përnu e une këtu më së madov ka fje vë në morra për ka zdoj drejt. Qa me bo? Me shkoj, me shkoj. Pasha zotën, pasha ki dili ti që rovë sëjtë të resha një fjallë. A tje përnoj e diri njesën të menu për që të venë sëtë. E di, ha? E di, e di, e di. E di. Ti e pa të fërën të ojshë të kënë. A për ja, himrejnë, ha? A për himrejnë, a është për e me të halabon? Tu përnu e ndë mjeshtë rëmena për gëmë. A rrim shtu fladë, bu? Ti mërëna të bod një kënë. Qërë, rrinë në këtu vish për të kalëzaj me pakon zithroni. Pasha që dili t'i shërrufë sënët dhe i hatë tash. Me konë zithroni në për t'i kishë lonë, dy ovdit që shtu është shtu. Ha? Ha? A zëtë njëta? Qërë, ta, që vish, pak, vish mi hi me rashit ti që mishit të dreshje, ha, du dosh mi thonë pak. Hadë arbajten ka pak për mirë bëllë tash, hajtë s'po foli. A për ush bëllikon? Allah hi le, a bunësh naj herë ti, me ordë edhe me shku si njeri, a veç si majmë. Sa e ki lonë që t'guri dresh që e honë, shtu ju kam thonë, mas pori hek ma shtan, mas pori ki pos me hek shtan. Ta në ku t'hek e qëta të rashitit dhe është, e t'u mushet, edhe këtu vjen lullë tash, va vjen lullë, mi thonë me hek shtan. Mirë bërë, dalë mërë që jenë t'u punu mjeshtë, të heke shto frit dhe në t'kryrë. Ku ku në po pasaj mërë fytje? A kanë që? As për pilqena? Ja, mirë, shëftu se si prune mjeshtë t'u zhvitrës, bro. O, me të bitë, a kje kushtën sahat njica? A po ha? A kje me sahat në këtë këtë mjeshtë të malirë haqë? O, këtu e këtë pa u shalë, o, me të bitë. O, këtu pa u shalë, tjajte po, e këtë ditë mjeshtë të kanë shkujtë. A, e këtë doshtë me nejë, që shdo të si njëri, a... Kujtë mjeshtë, a ka shkunë za drukë me pipiva në e sënë, e s'më shurdo. Me konë shasat e të zithroni shash nuk e ko, po shëjmë pasha këtë rajzë e dilit. Mërë bërë, hajtë të gjolle, apë piqenë të puna. Ja marë mirë, zëtë mirë. Nime, qëre që nanë kësu, na bolë punuj, na po t'kallëzoj sa pagurëmi. A dhe në ti e fër punuj, na po t'kallëzoj me bo mu pagu, që është pagurë në Zhvicër. Na, më ti kjo venë kështë lëmëzu, po këtu pa t'i hova i e pëzër, këpu të shëbohët punë, me bo mu pagu, këtu më zvetë. A mos e si? A pëdhez? Ja, si pikë, si të thjeshtë. Se qëfarë, Shepin? I bërë ti përës, Shepin, a? O jem su qitër. Ma sërtë, ma të mirë. A ti të kuqë, a? A, të kuqë, a kine i konë? Jo, zëtë, s'ka. A? Shpyrë që në fukaroj ti.
Ma di hova. Bacabim. Ja, me qalon, bol ta qalon zuti, po ti... Bacabim. Ha. Robi Bacabim, qërë më zëjherë? Fol, fol. Pasha zotën të nejtë në arhije ke ujtë të këtë e shtashtë. Te akujta zë nuk e ka shqitë Martini kamerat atje? Pasha zotën dhe të gjësë ishë usët, Bacabim. Ishë ajgorës, Bacabim. Unë e shokrejt kush hinë e kush delë. E shokrejt pëndurin kur të vjenë i vjenë haletet këtu, e që të shkone e një spunë, si të rëkonë në rrëshesh. A ti, kumira po më qetë mu e vlavin me këshu shkallë të bua, po të hajnë, po të qëj mollën të ja, po këtë që po të vjenë në bëra? Jo, pasha, kitë një me. A ti po më përqelë shë mu në kuhinje, ku dalë shka bëje me korrije, ku shkoja? Ti ku ke i poshtër mëre? Me të vivë. Ha? I kam shqit kamerat mi po pëntërt, me po shkon të ndodhë me abër temin, me shpi temin, me trull temin, Bacabim. O ti gjollën me bërë së takëm të ke funda, përdi me doshë ta e kënë e guri që të ka dollë në dhe, për që zdu heqë bashkë tu, edhe që shë për tëm. Bëllë që une jem të najtë këtu me të këshirë për tërë më ke bloku, asëm për shkend, po me, asë në dorësëm. Jo më tash vjesë nuk desë kosh tash të së gjoja, po ndosë ma të ka dollë fole. No, nuk është. Dhe më qëtë kanon ti mu këtu. Nuk është. Kuj, me koj e orë? Me koj e orë? Në, ma një këtë më përmën. Po, në zërë pikire se floka i dule të mërën. Në gjëllë, gjëllë, që le dirë, se zhek. Gjëma të nona të boba e vetë, është asë. A, po. A pua? Po, ka borë pramu në. Një me? Po, e... Ku në e gjithë i tash? Kë është e asë? Të ku asë? Ua, më se, këtë një, unë jam... Ja, nuk kam vreqje. A, mirë, po thua? Po, s'kam vreqje. Ku, kënejt pravë më kalëzëm ti mu, të gjotë, të po shpinë tona, ati po që dita që me qëra osje. Po, thoshe, po, vakë, ja halok se në bo dhoma, ati mobilit e sa në s'kan hi, kështë e miki. Kështë e baba i grusë. A ishin mirë. A, po, mirë. A ishin nash, mirë, po, nash. Po, zëtë, mirë. Një me. Po, përbes. Ja, mirë. A jam ljogë e heqë. Ha? A, ku të shkejsh? Ka të këthejesh, po dhe se gjinaj, ka në ranë të lekë. E ka në resh mirë, Bacabim. Po, dhe po tre gjemë jam kemonë në Zhvicër, anë, janë. E ka, ja, po punojnë ata, gjemë të me gjëve tu. Po, mërë me firë pëndërtimit. O, i ka moshë ato nga të vetit në Sangolë, dhe në dhata. Ani, ani. A ti dhe i muren komë të kapakë me asisë. Po, dhe do është mjau një mu, se gjina. Bre pës, bre. Bre i pushtër, bre. Bre i paftyr, bre. Morë bes për djetë. Morë pla, as 20 vjetë si ki. Më shkofsh mas me mu. Se më shajtë full. A? Shajtë full. Te une po gjon klota po thu 80 gjysë ki fjetë, të tash kështë pe kopi kulicën, a mas pari gryja ju e te nuk të vjenë në shpetë tonë me këqy njërësën tonë është a ki investu këtu. Gru, një qohë jëtë nuk vjenë këtu, po më qetë mu kanën. A? E ka posë manore? Që sopë jam të thonë, izolë ma shpinë se u mërdhin adinit. Izolë ma shpinë se floka mdullë verës. Po frynë të na unë thimë, u kajanë u qelë. Izolë ma me pesh, stërëpëllë. Jësë kom një asijë, kësijë, kredita, jësë kredita. Krina më gjonë mu klota më qëtë këtu. Bacabim, pasha këtë reze dilit të që rovë dësat, mas pari u maru shpia jote, me poret Martinit. Po? Kam nejt 20 të kusur vjet pa shpiti e din. Ty sopa dhe një kuzhin, një banjë me minë zin. Në ku të dvyt ma shumë, Bacabim. O ti qollë, bo ma dhe një sopë për miqë kur dvyn. Ja se s'dvyn ty. Po s'dvyn marë, me grutonë e jesh aty. Djetë ma shumë në katë rinë shajra rruga, poshtë e përpjetë, më thua të thasha lina knena, se sa rinë shpe. E, ty atë dvyn në herë, so katë 1, 2, 3, 4 katë. Apo të vinë gjemë ty në herë në këtë fashpit? Kur të vinë e kanë e vetë jo është? Po thua? Njërësën e bobë se kanë? Një me ku të kanë qitë tyje, apo në me di? Ne, të ne ka morë kotën e tretë atje, kotën e në tenë. Po të mirën manë, gjelë? Ja, masha! Po që zdi me hesë për të uke, kur të epsh në halë po bjenë, bo, ani edhe në këshërë më gjujtë në stilë të alën dymë, shërë bila, di ku të që jo bazanë të tërë. A që në zicër paguhet, Bacabim, së ma nën paguhet, është ma shtrajt kvadratura. Po, është ma zët një lokë, është ma i ma, ma nën. Po, pintauzi, që të i thënë, shka pintauzi. Penthouse, të vetë di shka. Deshta me hinë pak me miqyë, shtë o punime, shtë o sanë atë. A një një këshyre, këshyre, se kima, kime rejtë ti? Ha? Kime rejtë ti? A zëtë, ja, këtu s'muj me nejtë, se e kina një farë gazmendë, një farë sen ajo, manikjet. Këtu ka bo shpia jo të jo, këtu ka bo? Ja, ja, vi, verës, unë pa, nuk ase, për tash mësë jeti këtë djena, tash i krynë të dopuna ase. Ngëm. Ha? Me dush me gjithë dopore, se ja kumlon gjysën, që mi ka shtru këtë kuska, po të të mjallon keqës, tash edhe pak, ka pëshin fajranë, në gotë tje. Po dhe? Ja. Pa dhe kur të shëmë, ti ma si shkështë të mishë pjenë. Ja, Bacabim, aja ke dhe në gjësën?
A ja ke dhënë gjësën? A ne? Kur ta kryin krejtë, se më ku t'jo apesh, a ti mjerës, ku t'jo apesh pra t'aj zdjemo. Po gotë jo, ti gjotë dhe shparonë në shkame, ka të shëhu kush? Zotë edhe dy javë dhe që kësë të nëshkë, ishtash, ko më shku në Raushesha, ko më ditë ku shkën, në Zara Brejë, shkën me punu në e kun tjetër, që ti? Jo, më shë azetën ta, e ka po zërë me zonë punën. Me t'i lomë që shtu me së më thuj mu, tani, se unë s'kam tjetër. Nga me fërtrag. Zëtë me ka nevoja, vjen zëtërani pia tjeshit, këto? Ja. Shumë frinë, më s'me t'njuf dikush. A dinë që është një onë? A, me dhe të kjo pali shka, po ti, të reci jo t'i gjonë. Nga me t'vjet i shka. Allah, hila mujtë me orë me këtë niva. A, për Zhvicë? Për drama? A, dhe, niva. Ja, nuk është, ja, s'është niva. Nga. Falimirë shumë që ma ke prungë, të rritë njëra, po mëjshë, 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 në mëjshë, në poshë gjëtisë ma morë, e me dollë, po dhe? Shka? Po, e bislimit frek tash i shtuhët, Zagarica, e mi kalonë në dyksi. Sharona? Në dyksi të mirë, ja, tre në gjyrësha jam. A, tre në gjyrësha? Po, thash me dollë me gjyët lipa. Po, se kush? A, është njëvë kja? Kush njëvë? Që kjo? O, rëzë, Bacabim. A, dhe me Rusja kënis me bashkë punë. Jo, jo. A dhe me Rus që a kënis në bërë? Jo, mësë, Bacabi, mësë gotë. O Rus. Po që shë po t'jenë more, braj Putini, dhe me bo harabot, këjtë botin ti me taku ke kopë me Rusin, a? O, s'kam punë në Rus, bre Bacabi, bre. A i të stonë Rus? O, jo, bre, është Lamborghini, i thujnë, Bacabi, Lamborghini o Rus, i thujnë, që shtu ka emrin, po s'di gjonë ti pra atë mund, graheti golf kotshit, më ropun, t'ka bora hat, t'ka doli mirë, po, Lamborghini, t'ka doli mirë golf kotshit. S'ka pos nevojët i gjoll. Për shka? S'ka pos nevojët i gjoll, falim njerë shumë, me bërës ma ke pos, ma ke prung, falim njerë shumë. Tanë. Po ti e din, ti që jo marak në bimë vija, po ani, ma si ma ke pru dhurota nuk shumë, falim njerë shumë, po veç t'i shka. Ja, bërë Bacabi, ha. A s'pat në gjyrë dzeza, kërp dzi. A? Korp zi? Pe ti ti që marak në gjyrë të zezë korp. Ka në bon shumë bërë Bacabi, a dhe me të kalzu drejt? A në ndosh qëre se bi në sy me këta mami. Ja, në gëp, a dhe me të kalzu drejt? Ha, valla, atë ka glirët. Jo, jo, nale herë. Nale, mësë gëtë të herë se... Nale, mësë të kam. Mësë ti shështoj e ki, hova, hova. Qëre, nuk kisha hargju porën ta. Po? Nuk kisha hargju, ti e di. Ja, di. Ti e di do pel zafira, 7 vena, më ka bo, që 20 vjetë, a di, më ka bora hatë bëm. Po, ja, që ti ma të rrec mo. Gjem, po pa të në bo më rakë, thanë bob 1 milion franga shpina tje, po. Apo ti ki punu 20 vjetë, a di, edhe po të detlinje me të kalzu drejt, do ka di gjop, u konë, geshen ku konë, po të kalzoj drejt. Gishtoja? Ja, skotash. Gishtoja? Ja, po e kështoja tja nëse, mësasi po. Geshenga, ti atër, s'kam di gjovish, e kërë e kam po me balona, me flutra, me sajnë, kërë kam dole, i kam qëllë, sujtë, kërë shohë shërruva, surprise, tak, sujtë, kërë e kam po, geshenga. Tasi, po, jo rritë njëra djemëve. Ja, po, shëqyr, po t'kallëzoj, shëqyr që s'kam go, ty, shëqyr, së unë ty t'njo, fort mirë, ty, me ta lip, një të buk, ta e, po ta përmen, shti me shtikli, shti me vill. Ata më kam go mu, shka? Jënë sione, bukë dhonsa, jënë gjemë mirë, jënë rëdi mirë, po t'kallëzoj drejtë, nuk t'kanë go ty, a për shesh farë një pakëm, e kanë pakarëcu bobën, ja kanë pru dhorot Lamborghinin mingës. Aha. E? Që se një pakur t'kishë. Papa, që s'ponë. Ja, di njërë. Qëre, s'kanë posë një vojë, falimirë shumë për t'yne. Amo kë, sa i bëhët do gënë në e dhe? Kush? Këtina. Zdi i gjama, so kam e interesa në Japonë. E dion, këto pa 30.000, 35.000 së në doganën. Jo mërë se më kam i dhe me atë punë. Mësë mërë në qovë, gjallë ma kje pru, mësë ma le pa doganu, se së ndalë kërpunë. Bacabim, të kanë zova, e kam posë detë lingjën, Bacabim. Fëmija kanë posë qef djemë gëshengë edhe gruja. Gëshenga është gëshengë, së mundësh mi thonë ju, se a zëtë martinës kësha gjohë porë. Ja, së ti thonë ju, së jëmë ti thonë ju, kur po në bukër me bukër. A, ku kishef me këshyrë? Po mëre ju me këshyrë, po edhe me ta bo frumë më stupat. Ja, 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 me migro, ja. Ha, ju, se ju? Ja, ja. Që ju shjeti ma ke prumë, te këto, tash po të po mështigojme, ma i dorë. Basabim, ha, po shtlopi ri, Basabim. Po peshon. Basabim. Hajtu pëshinë me fjati! 380.000 franga pasha këtë rezë dilit i qërofë të sajtë. Sa? 380.000. Shma me sa men 380.000 franga me bje kërë? Tash me sa për men të kalzova të jemë? Mos përshë, kujtë shku? Shqyr, një pat po të kalzoj drejt në kanë qilu halola. Po, ja po. Po, se po të kalzoj drejt,
as e vlodi bobës se ja bën këtë fatëse. O, të bashkë që këmarakon. Qështu e, kom? 30 frangë, ne e shite për masë, tashti. A? 30 frangë. Shka janë 30 frangë për marak një isansë janë. Ngëm. Që koko, ka prullin. Ishtë drypti. Ha? Rëj me mjeshtë, të si stash vina ta. Unë jem të shku dhe me po di ku me një farve. Ku më shku? Une, jem të shku me po me një farveni se ti ashtu kështu, shkime, shkime. Ashtu kështu së njeko shë t'i gjonë. Dile e për jashtu. Jo, t'ashtu. A dhe, e për mësë. Sebe me doli jashtu. A me që ta shvilsa? Ha dhe shku. Pse shë pa të vinë? A me shvilsa. Je që jesë në staja për në ngëmë. Ka me shku me një farveni me po. A i të nisho të thonë. Ka me shku me një farveni me po. One. Po? Po, ka dalë. E, nuk e kom fort zgazepin me shku me po. Po më shku më frim me qëta. Me shku në pome me Lamborghini? Ti shashtri, si po. Me shku në pome me Lamborghini? Aha. Ti jap gaz bile kështu dorë në vend, mi thonë, a u mërzit? A i një mirë që shirë me së mërzit një tri herë jap gaz qatë. Jo, zëtën ta me Lamborghini të Martinit, jo? As nuk jam të shku në pome? Shashtri jo të Martini. Becabi? Ja thot, mi atë ma kanë bëgë gështoj. Ty mua. Gësheng, Becabi, orë zotë mos më hypë në qëtanë. Zotë bon atë. Se mëre, po una ke shiflis ta, po una dule për kanalizimi ta, mos më hypë qëtanë. Mos më vano. Na mos na dhoni një herë unë. Por zoto mos më vano. Mos më shko, mos më del pikatunët, mos më vano atë çto. Një pjesë, ta jo piçin të po me kë më shku edhe më shumë. Ti e din maksimumin. Jo në vërrim mos shko. Ja, ja. Ja, ja në vërrim. Vi shko për kryq në shnosh apo kryq. Ti ka të poshtë. Jo, më kush po. Mos të kanë dhënë se ka orë Martini ka. Jo, prej më shtetë shtëpia edhe ngom, më shumë ti më vano. Më dorë në qytet me pini. Jo, por zoto mos më del qytet pas abi. Çet në parkun 3 orë, s'më qaf zonu kel. Po jo pse thon mërgjimtori erdh nga Sangalla mërgjimtori e përkon makinën trotuar dreshja, han pas. Ishim unë një ke. Kur a? Ishim një ke. Çu një ke. Mu një ke kur talën pikiret e shuin që. Pas abi. Ha pra, po bë pas gat pas. Ku dreshë do më ofruin Gjakov në atje në Kosovë me Lamborghini masaj na kaj fokarol, s'kan buk më hongër zhinja. Ani shka mëre pse, po ku ta kish nisan edhe do të më reklamu, kështu jo se, jo, shashë. Shko. Shko pas abi dresh, mos më vano. Ja. Hai. Ja të rrë këtu parë. Hai. Rrë me mirë, shtoj edhe këshiri. Ç'është kjo? Tash çela pak vin nga ta. Gjalo. Nuk vano fsha. Hai. Mo mara. Mos u vano, jam të thon. Ti je si për çep jam këtu. Ja, ja, të shpim arkut, bo 20 dakika këtu mor. Po ngam. Hai. Ti e ti ku na kon 3. Edhe të dolë më shëtit me kërë me kolë në atë ke morre. Po shka? Lem të shjej pak më plis një qatëri një që s'kum posë, në unë një kosh. Vasabib, një guri me ta më shudi kosh 381 franga është dreshje e hangërt. Hajde, mos më banë. Hajde. Mos më banë, ej! Mos më banë! Në të palme, po ku shkaj në të palme, me t'më ka marrë malë. Jo, më shqyt t'ashtu në di shka bëj. Që pak të thili, fa të në gjukën. Kom njëra një sholla, nuk rilë nëmë dhe mu nuk u prejkë në i sen. Se njëherë ja kom pas shru këtë gjë shumë. Dhe porë se kom lomë, po. Allah. Ua, fatër. Ua, hajo. He, që shio, batër. Mirë, bëbib, që shio ti. Valo, e shnërë, dhe po ka pakarcina, qështu. A e ka lodhë shartë? Juuu, bëhtu nej, të diqyuneve që zhivoti që është nuk e zhalitjen. Po e di hajtë. Sa ka tre biba në sana? Nga me disha cira. He? Ku me omë një kertë mirë, fartë, qëtashti. Për herë? Amon nga. Për herë se ti e një farë devalërgjie, pas e bore e lukë dikon. Mjekin që shtu sërët e mira mu, ti e din. Po, po. Nga. He, urna. A ki halo bim vinë? Po. A po hindrim? Ja, ja, bib, ja. Me shka? A? Me shka? Unë me lodhë, që më të të thonë me hi. Nga? Po ti, bib, s'ki mundësi me bëma të mjërë, bib. Kush me shka? O, unë s'ka mundësi ti e dinë që unë gjepat prapi kam për qatë glosë që e koma që. Martin Sangallën, a? Ato e mashtrejën, ato vi që i kohë në pak. Nga? Ma ka pru një kësi. Një, o, këpi s'ket ka gjithë më lijo. Ma ka pru një kësi. Një farë. Shka? Rus, ta Lamborghini. Po? Bilem t'i grohë, a, kish në gjyre në saret. Po t'ka ullëzoj drejt, veçant, anë t'i qështë i gjaliri. Apo hindre me të qyre 370.000 franga. Ja, nuk më pëlqen, ja, bib, t'i edin, qka u bëmve, ja, bib.
BMW-ja ka më të madh bip, plus AZS. O e di unë atë gjallë që BMW-ja për mangupa për kre rrume se në unë qësi jam edhe vetë, e din e mo. E din bip, e din. Apo hynë trompa, apo tja për edhe... A si? Ja, ja, bip, nuk di, nuk di, nuk di. Kërën telefon. O të gjallë, të ja di që unë jam bisnike nuk rajon ku ta e fjallin e mo. O, bip, ti e një fardallë vërzije. O të gjallë. Hade folim, hade shim, hade folim të aksyje, është ka kjetë e kja o farmolli mjerë, është ka është të dekonshtë të se për të kejtë. Ngëm, pijen e... Vesh bitë më zga për maman shumë zukërën e por, se të rëtit i shka të bëjnë. Pijen e hapë se po të bjetë fikë kur të vitë ashtë me kërën e të shashtrisi. E, ku i bi baraktori, bra. A u kryllë po vi? Hajde mirë si vjenë. Hajde më puqë kja. Hajde, qalë. Nuk hi, që pasha zotin kur ta shem e qfar kjeri shkoj, e, li që i po komu më thonë, ata që se dhe shpijin për më veti. Baraktori. A bi bo? He he. I jaran. Se, po jemi bi. A jesh mirë? A jesh mirë? A jesh mirë? A do la. Qure? Gëm. Ti jem su menet me prosta. Me shka? Me prosta. Oh. Me njësë të fjeshtë, unë jëmë babu, është babu. Tre shtej, për kalëzaj. Shka o kjo? Kjo Lamborghini, 380.000 kushtelë. Ule, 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 bib, ule. Unë të neja unë gjëmë sa dush, po qa që është naltë kjo. Ule, ule, bib, ule. Kjo në dash me di qërë, veç për kalëzaj, dash me full drejt. Unë e di që jem të një në hakë vlavet e jem të sakatu, jem të prejnë, ju nërë qovë, po përmi qovë. Amo... Martin Sangolë ca? Po, amo Marokje bënd vetën. Mu më apru aeroplanin ma shdrypë në bërë, e di që aeroplanin këtë sen, po shumë knuqë, bim dheja mu më shashtërisë. E din, dhe që ka bim dheja bim? Nuk ka në vëjmë ta spiku hej që rusa, që rusa ti di vetët. Qa ta që e di... Qatë mirë kiti si i kuptem kjerët. Me BMW, une po t'kallëzaj, qyre ndofshë po t'tëm, me gru prishna, po dhe shajnë e BMW, po e di, me gru e prish një qojnë, me BMW nuk këm qëtë më prish. A pinërëjmë, a s'pinërëjmë, qyre, unë me dosh, klypës, po nuk po du me klypës, him e nërëjmë kry për kry. Bib. Martin e rajt, a i thashim të shku në të pomë. Martin Sangolz bënit të fola, thujt ka bët fola fatuni, e dinaj. Tu në pofësa. E kom një farë ma bëti me pofësa. Në pofësa se si të nërëjmë e BMW pale a gudzej me shkua nina. Ja, ja, bib, se unë ty kështë të shrajt, bib. Kjo është të shrajt. Tërës ato kimi pagu 35 mjerë do gonë. Ato, putja, putja shrajnë, putja. Putja, putja. Qashtu, zgat e durim është ma zgat ma shumë, ja, ja. Nërë kjerë në qëqis. Ja, ja, o bib, nuk mund është me bëngë, fin, me sërë më këton. Kjo është në drep, prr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 
muaj. Ja, nuk më pëlqen. Nuk më pëlqen. Unë jam vish bëbën dhe jemi. Do të më thirr vatrgaz në orë më tash. Ja, ja. Edhe plus ka dëgon shtrajte të isa të lasha me thon. Plus gjip ky përbija, ti vetë ke thon bim përbija. Mercedes jo përbija. Po ky nel, çfarë nisi ajo? Nisi lekan. A ka hendre më të gjon. Më kam. Mës mobe mës ma, ma ngam. Po ja ja. Vetë se më ke thon mosh petin që unë flokam del mas bim vesa, më sekon ngam unë për ty. Ja, ki po në kthesa me këtë. E dijet. A? E di. E. Po. Apo të po ta shti në kontrat dash marrëshë shpinën e Martinit. Si ta më ndonë me ta unë. A ka të mirë? 3 mijëra më bëri pa, na. Sa ka ta ka Martini në shpinë? 5 ka të gjol. Me penthouse, a? A ka as ka penthouse? Penthouse mas në të ka. Po të kallëzoj. Aja kur gjë gjysë milioni ta bën. Ja, ja, bib, ma mirë se ti je në fardë allergjie, ma bib, më çe të lasha me çtin ti pak pak. Ku më shtru? Ku ta kam shu? Hajde. Asnjëherë. Po të kallëzoj unë çon ku ta fjolën e moj. Ta dish. A pinë? Çfarë ka cingon? Atë cingon bash. Tam. Po të mata shit. Jo më rishkë. Ha tam. Ë? E sa e bën dogona bib ti? Loj shumë tha Martini më shumë pastraj. Bib, ten 14 milionë e di sigurt 100%. 35 pi u bëj ke. Vish dukon.
Masa një jo, tentabilë. One, mi mru këto kry për kry, edhe me pagu dugone na. Jas, nuk e rok, nuk e rok, bib. Më reqisa të shka, nuk e rok. Më reqisa, nuk e shka, falem. Edhe kësa është të tjetë, dhe lëverzi i malë. Ju, nuk po se s'jam. Ju me t'kan rajt holki, nga se ma ka një noti, po t'kallë zë drejt. Ma ka një noti holki, shka s'folim për mu. Ja, sa ka bandashe t'ky? Ha? Sa ka bandashe t'ndaj ky? Ja, e, po t'kallë zë drejt, e vish një bandashe tina, kushton 5-6 mil. Ja, ja, ja. Ska, bib, që shan gjyre ko? Ha? Gjyre t'viçant? Që shan gjyre, që shan gjyre, që shan gjyre, bib? O, e di, o në bro, o, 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 Ska? Amo, veç për ty. Kësër ku ishe kësha bo? Nuk këmë shtek se pa kujtë dugonën e. 35 mjera, nuk këmë këmë i morë dugonën. Nuk ja kësha bo që të njerë që të kuj po veç ty se të njerë që jetë gjali mirë. A i të një. Amo, me një kush. Ha, par kushti. Me një kush. Bib, nuk këmë shtek se pa kujtë 35 mjera, bimi 35 mjera dugonës. Him kry për kry. Ta mor mene, sa mor mene hecon e në punë teme, shkova. Pa dalbe me shëgot, me shëgot. Ja, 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 jo. Nuk e kam jetë me të lëshu. Pa e mor bim, pa të kalë zëj. A për dim, ti e di që ojnë kry furë, ku ta ngulli kryt më nuk shepa. Ja, ja, tre mjeti. A? Tre mjeti. E, nga. E loj vendas, ti e po ka erë i një fatë dhe vëzgjima. A i në rojnë, a? Pretën dy sahat, kur të bohën. Unë e vishë këtë i në shpirt, ja marë Martini 35 mjera dhe ti e opi, shkë do ka një, bënë shka dukshme. Be bëmë më ndojnë për mi 35 mjera, apet, tjerë për mi prunë. Mësë më bëdëla verë, bib. A ma di shpi jenë mu? Po, a, ty edhe Martini. A di kur nej? Jo, nuk më shafu me Martin. Mos më djojsh mua. Me Martin Sangallën, nuk më shafu se ai kom nik do fjalë tjera ai ishte në dallavërzi atje në Sangall 300 mijë franga kështu anë një farë spanjolli me fojde. Martini. Ishte në dallavërzi nuk më shafu përpjek me ta. Nuk shapo tan. Spanjollit, ti di ku ka. Ti shpijin. Po. Mua dhe Martinit. Po. Hajde në shpitem. Unë shëm aty. Fikit vogël. Mos më djojsh aty mu, shkon shpit Martinit para të shpija Martinit do në mentonat ku na. Halo. Jo, edhe më ka thona për qëtë në mendonë, thash pëse thami i këtatimi ta që në Zhvicër, thash po. E gati, a dhe thonë në kësmet këra me shku me, edhe o të gjallë, unë temën s'këm, a për dhim? Ama unë kur ta ja fjallë, unë vlavit ja marë dërës të tjërin fjallë. Vlavit një më gjendje e shkjeli, dërës të se japë, edhe marë o kjene qaj në vend. A ki dokumentat? O ki që të i ki bebo koko në unë. Ja, bimë s'ka besaj. 35.000 evra i ki në dërë më 2 sahat kur të bonë, hajde kështë... A Martini këto a ka shkundzitër? Këto, këto... A të gjo, këto a se më konë... Ka, honë t'je dinë, mje më 5 euro më në lakonë... Martini dënë ty, Martini dënë ty, hajde, bib më së vëna, 2 sahat, unë të presë, bonë më vënua për mi 2 orë, atër t'je dinë, bib, shka bonë. Ja, unë më zvite ti, ti vjen të unë, gjallë. Se të unë të ti, një mërë por ata? Pute, pute... Ja, bib, bimi, më vënash 2 sahat e 1 minut, unë t'vite shpia. Zvanu non. Ne bim çëm syë dhe jam mirë. Çepe. Apo, syë jam të kshyr. Vib. Ha. Vib. Ha. Mara. Okë. Ai i sigurt bib. I sigurt, sikur. Shpëdi për shëmë të tonë, i sigurt, si që për shëqit kërës, i sigurt, o sigurt, hirën e porë, ata këmë shumë, qa që hirën e dy, tamë, hama, bërë, hej, o e loketin. Le, haj. Ama, ama, sa hajgore ku bëjtë. Hajde u poshë. Hajde. Ndëm, këna bo pazorë që hajde me dhe të hajde. Hajde. Hajde shikmi, hej. Mas ti prufësha, ti ja di shpinë Martinit. Vjen drejtë të hajde. Hajde bilë e bëjsh për shtetë.
dreshin. O lëvë më pak më. Sa dreshin. Ja ti pa. Po nalë vë, nalë vë, nalë po shoh. Nalë po shoh që si çaj, mos e ti pa çaj, çaj po tur. Ne bënë ku puna kontor po bile ka pak kështu. Di, di, di. Kështu. Po rinë çdo ditën e gos. Ja si i kium. Ni sa ti i kium atë çoj, i kium. Ai shikon tu mërzit. Po, se në bonën thamë pësës po vjenë, thash, Martini thamë pësës sërë, thash, ju e dini që aja shkojnë po mbas në dorësëm, që ashtë të vetë Jakubu. A me shvillë qatë parë, se Martini, se do është mi kalëzunë se jamë në këto heshë, se zhënë e po. Ka për në këtë, ka për shkojnë. Shkojnë, shkojnë që këshillës. Vivi. Ka dalë vishë pak i herë. Ha. Shysh BMW. Që të BMW, a pëshe, BMW e zizë, korë. Që? Ma cabib, e ku është kjerë jam? Ma me shqyëcët e kjerë tam? Kjerë jëtë, a, u, pu, pu një me, u kështë të harru. Në, që kështë në të pomë, aty, po? E, ata më akëshërshë në kjerë, e sa në akit do ganu më thashtë ju. E më thani ullë, tha, kom një të njofë shumë aty me shku me quparan. Jo ma e shfarë do gane, mos më bahaj gora me shqyëcët e kjerë, se i kam një shenë punë. Kam e shku me përësit materialin për izolime për kësisanësh. Martinona, ahmi, pëta që i mëllëna? Ha? Una, për dukë në televergia, për dukë në ranca? Unë jam të thonë ta quva kjerin me doganu, ju ta quva, pa e quva kjerin tam. Me doganu, me bo dogonin edhe me vozit shlirë shumë këtë parin e për Kosovë tani. Une. Po, në këmë bim, adin të traumë pa, qysh me thonë këmë binzim. Më thanë, graj të soj bim vijes, te isë të doganu, ma vana ta gjemë. Baca bim, të kalzova e kam dhërat, ma kanë bo gjemët, bërë të shurë shënë ta. Ma më shurë shënë, ma su të arrasë shapullë të kallë. Baca bim. E këni? Baca bim. Mësë mështi se ku është krejës të rrinë. Qësh? Bim vejnë mësë më shojë. E këni? O, ty të shurë shënë. Baldes ka të shomi, bim vejnë mësë më shojë, se që tu po të kallëzoj bilion të bëjë. Na, bërë të unën 5 porës, hej, bim vejnë mësë më shojë. Baca bim. E këni? A mi shylësa të kjerët, nuk ka punë do gënë... Se se pëtë anonë, kape, shua moja ka dush, vishë më gësha për tëmë, mësë më harë gjë, në të mi qëtë, më mushë. Kanë ka për shta, ha? Po dhe? Ka për marë të shurë shanta, po do lejtë reshë. Shoj me BMW për të tëmë. A, ti ke hushë krejtë, bëtë ti e bëtë, bëtë abinë. Ha. Nuk ka punë do gënë, të kalëzova, ma kanë bo gjemë, gëshenge kam për datë lingje, bëtë abinë. Ja, ja. Nuk jam të do gënu, shko me rëkjerën hadë. Kada, këta shalës, dule me më të doshë me do lënu, dhe se polë, të kona për thejra. Shka? Qatë kërë. He? Qare? Po? Rus. U rusin. 308.000 franga. Lamborghini. Lamborghini. Ha. Dhurat për mu, bëtë abinë. A gjemë të tu, s'ma pas kanë bo dhurat mua? O qëtë ty dhërat? O? Hëtë pra mësë më shërë dhe shko me rakjerën mësë më... O e këmë di... Shka? O e këmë di... O e këmë di që ata s'kan ka dolin, bopën për foqët zezë, dojtë më zveti kanë, o e të menu të ishe hajtë, pale më zahere për isholla, pas kanë go ka unë e shkyrët mirë, e njerë që bojnë mirë, po ta shpedi që shka bon moca, moca hami, i pas kanë go bopës, i pas kanë go dojve, kuku për mua para ta njipa e me tërë ama shumë si në Lamborghini dhe me s'ku ka jemi Lamborghini që jo pasha zohë s'ka merë Lamborghini në dugonë në kja që ta doganujnë, sos ta kanë doganu që shë për të thamë 35.000 euro për të bëjë këtë dugonë jo jo denë tabela 40.000 ame shumë qëtë që dhe? Se kamë në merë është në dugonë të akum lëmë që ka është di me thonë shka merë edhe kur sytë më stipofsha. Edhe qësha për të tërë? Shka ti përmen 35.400. Dogona për ju bëjke. Ami që këta doganoj të abi këtu. Qësh? Ta doganoj, po thamë sponina. Unë me të dhonë ty 35.000, edhe në mërgjini dhe 35.000 euro. Po më shkam për vlo. Halki për vlo që jesin përsh, ti përpush si i zuti, që me që si sanën. Pasha, pasha. Pa pa se në hak temi një. A? Me smukonu në këtu. Me smukonu në këtu. Po të kalëzoj drejt. Ku është ty e mirë dita në këtë? Unë këta o heci, me shka këta rruj, me malë, me këtë, me këtë. Ta pëshosha mirë dite ty, e ti pëshosha njera që i bante, mos na shekë kështë të pasha zotët. Unë shka me bon, bo gjënokit e mikit, në ime se ty ja. E ke mërë dërën, e ke dërën, e ke dërën. Kërë dytë sopa, qëtut? E ke dërën, fleshanit dreshit. Bacabib, bacabib. Pasha zotët i... Edhe më mashtrën, ma bje Lamborghinin të e nabë. Nuk ta pruna, ish! Edhe më thumë... Qe 35.000 frangat mutit? Dhe po të thaj këtë krakët, jo po... O, bëtë të bitë... Ajtu ditë me, ajtu ditë me... Me kojtu... Ajtu ditë... Ha? Ti ki lujtë me vend kresë krej, bëtë cëllë? Qëta shë jera pizitë, si ka disa atë se jera pizitë... Qërë ma qofë? Shka? E janë tri vijë... Po, shka? A pishen një dyrosë... Shka? Kësa i thënë mangu, bëtë... Shtu... Unë në shtas ma ha me shqit mangu plak me halk... A me vlo... Nuk e zhali ti... Aaaa... 5 porës si apiq...
Hyt! Qka e ti me thonë? Që se ka si perforën ti. Ani, unë shkoj e markirën. Unë që ben vjene kam si. Ha që pisi një herë. O, hapi bau! O, apartin! O, hapi bau! He, bët sa? I, bët ti, s'kom qëve posë punë, hes! Ha? S'kom qëve posë... Thërë më mërë ato... Biben. Që shkra ki hinë kënë aktem e në trashtë kam qëve posë punë në ty, shusha, je përre forët, një kafe, hadë hinë? Te biba, te biba. Një kafe, hadë hinë, tashti. Hadë! Hadë hinë! Te biba, te biba, thërë ma biben, s'kom dillofe me biben. Shko traja, atë e dini me anë, që pijin kafe i sokat e shka, tash alë gjëvotën, a shetë ka i kafe gjëvotit, tash ka shpia, edhe asik. Falim nërës, thema Biben, Biben i kom dy ma bete, a ti, a e mërdini ti? Po, vlavi tine, po njësoj, ne njësoj, se aj se une, shka të kish lezën, di shka munësh me full, po. Ani, falim nërës, e, thema Biben, si kom dy ma bete me Biben. Fal, shko traja. Dy minuta, ma ka morë, kjerën në benven, ma ka morë, ma ka honë rusin, 35.000 mi ka bërë 6.000 për dygon. E, prita dy sat ati, thaj porë, hala kur njës ma ka këthi. Ja, ka dole, prit. Thera Biben? Ja, stop her, ka dole. Mësëm biskat. Ja, ka dole. Nuk inojmë biskat. Jet... Fëlqet. Ka dole e se jetë shpiteme. Fëlqet, anë shkasim të dole. Unë nuk jam Biba, ka dole her. Qështo edhe i her, shkat ka dole? Biba më kërë të une, për shpijeme, nga libin rokerët. I kina rokerët. Me kam min rokerët, me sanë? Me Biben, po. Ma ka morë bëndin, edhe 35 mjera kam me dhonë. Kam me dhonë porët për dygonë. Ta nga ka një ka një, taket. 380.000 franga të ka dhonë Beca Bib. Nuk t'i gjojnë e Biba, ti më bërra, a ki Biben t'la? Ue Beca Bib. Ja, hadi shto, vispak, vispak. Në sot të pëzirë një unë e paqare kam në shku. Hadi vispak e shku. E kisht smut, në thmi, tha... Beca Bib. Hadi e shto. Shapam njek, be. Hadi ta shkatoli hashtu. Shaki. Hm? Jo ma kur gjojnë. A për jeshtë të zotnin? Kuma që ta imi, jeshtë të pokur. Jashti, nga po në herën të ja. A, po. Baca Bib. Po, aj, a që punën të letrat në dogon. A punën dogon të ja? Ja, ja, nuk punën dogon hes. Mi ka mush hazër, mi ka boja që të thash, mi adhon porët të dogon. Bib, ha. Jeti Martin Sangolla. Po, që kjo? Vlave Bibs. Po. Bib, am ka thirë në telefon. Po. Më ka thonë e komi kërmin rru. Ma ka lip ben dhjen? Ngo s'u njën gove dy herë. Ngo, po. Ngo, kishë unë, pe di. Ah, ngo. Hajt, falj. Po, ka lip min rrugë ben dhjet, edhe me ka lip 35 mjera. Ja, ka lipu në këti. Ti ka me dhonë 35 mjera të dugonës. Ka lip min rrugë, krym i shtonë. O, bac, mo, unë i kom rrugë, ma ka morë ben dhjet. 35 mjera, gjysatë më ka dhonë të presë. U bonë 3 sa. Ma ka pru kur njënë në hëllohë, si cenë? A 3 të shumë bonë, a? 3 u bonë. Dash, 2 nash 3, shirë dush. Dush e ka kalu. 35 mjerë, shqipë në porët, thilë. Qështë për të thamë? A po më lëni me full dytë të shka. Nuk ka hije backo ke gjoli mirë i shnush, nuk ka hije me rajnë dytëm drejtë. Njo! Mësë më thujmë mësë rajnë. Du! Mësë më thujmë mësë rajnë. Je, na, në konak, po mështë kur gjësë që mund shkam kë. Kalëzaj. A po më lërgë, edhe t'i lërgë mu. Nuk jem të smunë, bo. Nuk kine nevoja... Dhe nga nga të këmë zajve si që kërëjena. Më të gjurë në shofë, fërë me të bi fëllë. Më të më lekë, jaronë. Që në pa? Ma në mësë ma frojë, s'kaj. Jo, më rëqë. A me piskat, s'kine dhe sukatu të kërkosh. O, të më qëtë me fëllë me të mojë. Më fëllë të mojë. Zote ti... Mosë dhëtë motor mora që ma i hitë të rogë. Më flëshanë. Mo bërë. Mu shëmë a këti, mo. Me më hitë a borë këtu. Mo bërë. Nga lëbet fu e lihën e ka darë. Shërë për gërë ma ka morë kjerën, në borë të dhe 35 mjerë. Mo, lëbet. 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 Porë, ka të me qitë porë të fillë 35 mjera. Qërë porë? Porë, 35 mjera. Mi ka Biba përës. Që e pja mërti? E pja. Porë. E pja ngëm, më se koret, kuët s'ka të mas porë mërti. Më se koret këtë shpi. Më se koret pinë ta usin nalë. Më se Biba në prunë... Më se koret në mërbinë. Në prunë një e në hujtë të më në rajda për aborë të hangër dreshë i shpirtin.
e ta shëllë pare më vonë. O, ti gjallë kishe për mirë. O, vishë, unë shikë shtonë, se ty kisha mytë, krejt kisha mytë. Marë fleqenë. O, me zga vëmë firma unë? Ja. Në telefon. Ja, ja, hongra më shtirë. Në gëmë, e kemë. Bravë. Qikuj. Saja. Ka për njehet i rrugash. Në gëmë. Ma të shënë, për ty e po... Mani, të bëjnë e se në ndrej me t'hinë hotër, me fitu në e sënë, po se po në menë që po hupe që ka që shumë. Ne se unë shumë, hupe t'i... Lamborghini se zare pitire, po t'ka shdojnë. A pja e... A pja e... A pja e... Mos shënë e bërë. A pja e Lamborghini. Mos shënë e bërë. He, mirë. Ma një bëmë, mëni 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 bëmë, Ha? Po ma le për vena? Pse, le ma se kom marak bërë. Le ma betë frinon. E pja shqyllë, të mos... Ha, se po të zara ma tjepër. Ha, i largo. Ma, ati, ma arti me se nxerë kifën. Ma rrogash, ku shu ki hajnë? Sa? Ku shu ki hajnë? Sti, mu ka duf, gjoli mirë shumë, i familjes mirë, të qyre s'po dihet, boba me ven, gjoli që... A me qyta? Pse? Dilën bia borët. Ja, le ma... A, kanë? Kje? A mi... E shkun 35 merë, së po në... A mi shqyllë, dilën bria ashtë? Martin. Ti me mua, qu. Ka ma bënë halal, ishtë, largau, shka. Atro, forta. Ha? Atro, forta. A, zëtë lomitu më kohë. Për një me. Hajte, për se s'ko gojnë. Ha? Ti e ki sirë të si mësu, a unë, sa herë. Unë e qështu i loj bërgjë. Hajte. Po mjetë marat bëmë vëjnë të fëmë. Jashtë bëmë vëjnë të bëllës.